Edhe pse një ditë pushimi në kalendar, qeveria ka zgjedhur pikërisht festën e Kurban Bajramit për të nënshkruar marrëveshjen me kompaninë franceze Voltalia, e cila do të ndërtojë në Karavasta një park fotovoltaik. Duke e konsideruar si lajmin më të mirë në fushën e energjisë për kohën në të cilën po konkretizohet kjo kontratë, për kushtet me cilat u arrit gara, si dhe për emrin që përfaqëson kompania franceze, kryeministri Edi Rama tha se Voltalia nuk do të shfrytëzojë vetëm ditët me diell të Shqipërisë. Voltalia do të na ndihmojë jo vetëm që të diversifikojmë energjinë në Shqipëri duke përdorur diellin, por edhe që të hedhim më shumë dritë mbi Shqipërinë në Francë. Tani francezët janë njerëz bujar, po nuk njihen si bamirës që nuk i bëjnë mirë llogaritë. Kështu që jam i sigurt që llogaria është bërë mirë, por bën një arsye shumë fort që ne të besojmë se jo vetëm do të kemi sukses, por se edhe Voltalia do të ketë sukses. Kompania do të investojë një shumë prej mbi 100 milion eurosh për të ndërtuar parkun më të madh në Ballkan, i cili do të prodhojë energji diellore. Për ministren e energjisë Belinda Balluku, kjo kontratë do të shërbejë si një shembull për të tërhequr më shumë investitor francez. Kjo është një kartë, një business card e Shqipërisë në Francë. Me këtë proces ne do të krenohemi, me këtë proces ne kemi hapur një rrugë të re, me këtë proces ne kemi krijuar një shembull për investitorë të tjerë francez, të cilët janë të mirëpritur në vendin tonë dhe do kenë suportin dhe gjithë mbështetjen e qeverisë. Arritja e marrëveshjes i hap rrugë fillimit të punimeve që mendohet se do të nisin në shtator. Kompania franceze u shpall fituese me një çmim rekord të prodhimit të energjisë prej 25 euro për megavat, ndërsa projekti është më i madh i projektuar në këtë sektor në Shqipëri.